Optimin e përbashkët të sfidave aktuale të sigurisë, duke nisur me dialogun e strukturuar e duke ulur rreziqet nëpërmjet masave tona të ndërtimit besimit të sigurisë. Dialogu do të jetë për çështje politike, për shembull, për mbrojtjen e mjedisit, si edhe politik me organizata si Motra, si Bashkimi Evropian, si edhe pa asnjë dyshim me shoqërinë civile. Situata aktuale në brigjet jugore është një shembull se sa ngushtë të ndërlidhura, e sa ngushtë të ndërlidhur është siguria jonë përbashkët, e me qëra fjale, po flas në emër të një vendi që dje u përcaktua si një vend djallëzor në mes të Evropës nga autoriteti i lartë i regjimit totalitar të Teheranit.